Mirëmëngjesit, vio në kuzhinë tashmë me Florencën. Mirëmëngjes, Florencë. Mirëmëngjes, mirëmëngjes. Faleminderit për të gjithë ju. Si të kaloi fundjava? Mirë, mirë. Shëndever? Këndshëm, po. Shëndever, po. Këndshëm. Okay, kur thot këndshëm, është këndshëm vërtet. Dhe këndshëm në fakt, madje them unë shumë mirë, do jenë edhe recetat e ditës sotme që Florenca ka zgjedhur për t'i gatuar për gjithë ju që sot mbase se keni vendosur akoma se çfarë do të gatuani për drekun tuaj. Receta e parë është një lazanjë e veçantë. Po. Çfarë? Si është? Është një lazanjë me kërpudha dhe file topule. Mm-hmm. Është një lazanjë e veçantë, por brenda ka shumë shije dhe ka shumë vlera ushqimore. Kjo lazanjë bëhet me petët e lazanjës të cilat janë gati dhe janë pet lazanjë të cilat nuk do kalojnë fare në ujë të nxehtë. Por direkt do të shtrohen në tavë, sigurisht duke i mbushur çdo shtres me gatimin që do bëjmë ne me kërpudhat, me fileton e pulës, me qepën, me djath parmigiano, majdanoz, edhe me bechamel. Okay. Bechameli është i rëndësishëm kur bëjmë një lazanjë. Absolutisht, po. Ndërkohë, Florenca e ka para përgatitur sigurisht dhe e ka sjell të përfunduar, ne i drekojmë sot pa. Vetëm procesin, ja të yeah. Është rezultati. Jo, ka përshtypjen Lore aty se pa. Ka përmarrë okay. Shumë mirë. Jo, desha të tregoja mbushjen, që sa e bukur që është. Po. Madje ta heqim këtë që duket bukur ta kaloj këtë. Okay. Vendosim, ja. Pa. Ah, pa. Bravo. Ule pa. Pak edhe vendosim e shikojmë. Pa. Tashmë, ky është rezultati. Kjo është lazanja e bukur dhe e shishme e mbushur me kërpudha. Dhe me fileto pule, një lazanjë shumë e veçantë, shikojeni se sa e mirë është, edhe shumë e thjeshtë për të realizuar. Ma dire edhe për bërësit, nuk është se janë shumë të vështirë. Të vështirë për të gjetur, ose të shtrenjtë, janë për bërës normal për një familje normale. E vërtet, ne kemi bërë tashmë, qumshti po volon, e kemi bërë tashmë praktik që recetat të cilat nuk arrim do t'i përfundojmë në studio sepse dua një kohë të gjatë për t'u gatuar, pra për t'u pjekur më sakt në furr, i sjellim të gatshme. Pa. Që do thot, Florenca, taksirat t'i bën njëherë në shtëpi e pastaj i sjell. Edhe bëhen dhe në darke. Dhe në darke. Bëhen dhe në darke që të tjerët duan të flën. Edhe thonë, na mbyte me erën e qepës. Ja, i ka puna, këto të kemi që bëjmë. Tani, më, jep një pak grafikën. Edhe, shqy që më nëzorët se me ndova kam në gjithë që të shkonë, lazanjë me pulë e kërpudha për të realizuar këtë recet. Do ju nevojiten, mos u trëmbni nga lista e gjatë, sepse janë shumë të thjeshta. 400 gram e 5 lazanje, ju duhen edhe 500 gram file topule. Ju duhen gjithashtu 20 gram kërpudha, 100 gram qep, 100 ml vere bardh, vaj, krip, 200 gram pomodorini, ju duhet 200 gram djath parmigjan i grirë, dhe për salcën bechamel pastaj, ju duhet 70 gram mjeli bardh, 100 gram gjalp, 1 litr qumësh dhe 2 thelpin hudhër. Ka që duhet për të realizuar lazanjen me pul e me kërpudha. Tani Florenca, do filloj edhe t'ju shpjegoj hap pas hapi të gjithë procesin e gatimit. Se tani edhe lëvizim ne këtu, na duhet një gjë në frigorifer. Tani gjithë kjo guzhinë e madhe, normal, edhe hapat i ka të më dha. Jam shumë dakord, absolutisht lëvizim. Do fillojmë fillimisht me gatimin e kërpudhave dhe të filetos së pulës. Okay. Në fillim do kavardisim qepën, pastaj do të hedhim fileton e pulës, pastaj do të hedhim kërpudhat dhe me radhë do fillojmë piperin, kripën, erzat, të gjitha. Pasi bëjmë këtë përgatitje në tigan me fileton e pulës dhe kërpudhat, do merrem me bechamelin, okay. I cili është shumë i thjeshtë, ka vetëm miell, gjalp edhe qumësht. Okay. Dhe do t'i hedhim edhe hudhra për aromë. Në rregull, unë po marr pak pomodori. Po. Se i kishim lënë këtej mbrapa, në të i vendosë këtu. Ato janë të salatës, Alban. Ka problem, marim i zëvëndsojmë. Mirë. Se nuk dua edhe kur mingasim për bërtit e kam të merë, nuk dua të mingasi asë njeri. Salata pastaj është shumë vonë dhe ajo është shumë e thjeshtë dhe shumë e mirë, ka përbërës shumë të rëndësishëm domatën, ose pomodorinin më sakë. Por edhe kjo recet ka pak pomodorin. I kam zgjedhur pak më të vogla për këtë, jo shumë të mëdhaja, që të gatuan më mirë edhe të rinë më mirë në çdo fletë të lazanjës. Okay? Atëherë do të hedh qepën, të cilën e kam grirë në rende, në atë pjesën e dytë, jo të parën që është e imët, në atë pjesën e dytë. Po. Kjo fija e qepës që më kishte dalë aty, po. Se janë edhe të zeza këto. Po, ajo pjesa ashtu është gjithmonë.
e përziva pak qumshin. S'ka problem. Tani dohet qepën në tigan. Ah, ja të qënë kanë këto pomodorinit, a? Po. E po, mirë pra, dale të të bëjmë gatë. Nuk flas kotë, jo, e vërtet. E vërtet, Florenca nuk flet asnjëherë kotë. Atëherë unë vetë sa ti rregulloje ti shpëlaj pak e ti sjell po, njëherë. Të marri një ngjyrë të artë qepa. Mhm. Ndërkohën që qepa bëhet, unë po pres fileton e pulës në fije shumë të holla. Fileto pulës duhet prerë në fije shumë të holla. Që ato të qëndrojnë në shtresën e lazanjës, të qëndrojnë mirë, edhe të konsumohen mirë. Se po të jenë të trasha, do na duhet shumë ushtrim force për ta kafshuar. Qa prite se do thoja, Alban? Jo, po prisja, thash, okej. Jo, nuk po parashikoj a gjë. Mirë, okej. Ja, okej, atë t'i zjodhëm si që këtë votë s'kla. Po pra. Këto i kalojmë të se janë për salatën. Ndërko, tani unë mund t'a provoj lasanjen. Kam fatin, sot t'a provoj më për para. Pa tjetër, të t'jap një piru, Alban. Dhe do t'a provoj në tavë. Në tavë do t'a provosh. A më një cep do ha. E po mi e prita një cep edhe haje, po t'lejoj, Alban. Ose jo, jo. Në konë pasaj po ky, ngeri duke ngrën. Ose asë gjë më shumë do të bëjnë në një memo aty dhe asë gjë tjetër. O, po në mavë, ja ka marrë dorën, jam duar, kam fituar imunitet ma të pjesë. Ja të marrë një pjatë të vogël, dhe do të aprovoj për i natë të gjitha tyre që matan të kërëgjia dhe këtu në studio. Që duan të aprovojnë, po. Po do të aprovojnë ato, Alban. Të aprovojnë se zbën, po. Jo para meje. Atëherë, ndërkohë që Florenca bën gati mishin e pulës, po ju them edhe një dy informacione se lazanja për shembull është një ndër recetat shumë të famshme, e cila origjinën e kanë nga Italia, në fakt nga Napoli më sakt. Lazanja që njohim ne, kjo lazanjë që receta e saj tipike ka të bëjë shumë me petët e lazanjës, që janë praktikisht petë makaronash. Dhe është mishi i grirë, pa diskutim qepa, dhe në mos nga bufë shau edhe salca, salca e kuqe. Kështu që janë të lidhura bashkë në një recetë e cila është shumë e vjetër, madje, mund t'ju them që si t'u ashtë rastet e para që njët në histori lazanja, është që në Greqinë e lashtë nuk ka qënë fiks kështu, por ama petët e lazanjës, ose petët e brumit që përdore për makarona, që atëherë i përdorin. Pastaj në Romën antike mori famë dhe prap nuk ka qënë egzaksisht kështu si që njohim ne. Më vonë lindi në Napoli, në Itali, lazanja e vërtet. Alban, qepa është gati, unë do të hedhë fileton e pulës, të cilën e kam prerë shumimët. Shihemi tani. Me shtresa, me erza, mishi pulës, kërpudha. Është e mirë, ë? Shumë e mirë. Kjo është një lazanjë vegetariane. Për gjitha ata të cilët... Pse, po mishi pulës? U harrova, më falë. Te kisha mëndje të... Po pra, Alban? Kisha mëndje të kërpudha unë. Mire, nuk është vegetariane. Shumë e mirë. Realisht është shumë e mirë. Dhe ngrot është akoma më e mirë, Alban. Jo, bardo s'ka gjëtim. Urdro? Jo, gatuaj, gatuaj, nuk ka problem. Unë kam punë të rëndësishme për të bërë. Të bëftë mirë, Alban. Shumë e mirë pa dalë. Edhe me thënë të drejtën dhe ja propozoja shumë gjitha tyre që janë të gënan djeku. Provojini njëherë se është interesante. Është shumë interesante dhe veçantë. Kemi ngrënë lazanja, përgjithsisht lazanjen tipike, me mishit të grirë,
edhe me beshamelin si për patë sutim, dhe me djathra, por në këtë lloj forme që nga pak më ndryshe, më e veçantë dhe e shishme. Faleminderit. Sa të gatuhet pak, të jedhim pak piper. Në kohën që do bëhet qepa me mishin e pulës, unë po pres, më jep një letër të pastroj pak të drasën. Kurdëra. Në fakt, unë do të rekomandoja ta kthenim nga krau tjetër. Po, jo, jo, pa tjetër, po ta pastroj si ta kthej, ta kthej. Jo, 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 mi, po pra? Ja, shumë bravo. Po pra. Se, pula është një qikë problematike. Po. Do pres kërpudha. Tani, presim kërpudhat. Po. Mund të përdorni dhe kërpudhat e cilat janë të konservuara. Po, dhe ato përdore. Nuk prishin punë fare, i merrni, i shpërlani, e më pas i hidhni. Po. Me gjitha ato, unë gjithmonë jam pro këtyre kërpudhave të fresta. Çfarë ke nevojë? Jo, këtë pjatën që të hedh kërpudhën, që pres, asgjë tjetër. Tani, unë duhet të mërgull të pakatit. Po. Besoj është ok, nëse ka një problem më thoni. Edhe kërpudhën duhet ta presim hollë, sa më hollë, por në këtë formë për së gjati, sepse të qëndroj mirë në shtres. Po, të dosim në shtres, po. Atë një shumë mirë. Ok, është super. Duhet me jepni edhe njerë grafikën. Nuk është recete vështirë, thjesht kesh dëshirë për ta bërë, edhe asgjë tjetër. Prandaj ju thash, mos u trombni nga lista se kur shikoni tabelën tani thoni, gjitha ato gjëra shko, janë shumë pak, ëh. Më besoni, mos harroni që pastaj është lazanjë, dhe do i çik gjëra të mbushet. Po patjetër. 400 gram pet për lazanjë ju duhen, ju duhet edhe 500 gram fileto pule. Ju duhet gjithashtu 20 gram kërpudha, praktikisht siç e pat dy kërpudha, nuk ju duhen më shumë se aq. Ju duhet 100 gram qep, 100 ml vere bardhë që është përshuar në fund të gjithë masës. Vetëm se në një gjë Alban, po? Unë nuk do përdor verën e bardhë, do përdor ujë, sepse shumë nga konsumuesit e kësaj recete nuk pinë verë të bardhë, nuk pinë verë. Kështu që edhe për të gjithë shikuesit, kush nuk përdor pije alkolike, përdori ujë. Ndonë se unë mendoj që alkoholi avullon, po gjithë se si po, e ke që je për kjo, kjo hanë debat. Një e, mirë mirë, je e? Më mirë rritë po. Për ju të pëlqeju, në alkoholi, no, okay. Kemi filluar në tje, kemi edhe shije të stafë, sigurisht. Jo, dhe në familje ka plot veta që nuk duan gatime ku të ketë verë dhe pi alkoholike brënda. Asë një gjë nuk i ndryshon, Alban. E vërtet. Po thoja pak grafikën, tani më jepni edhe një herë ju lutem, për bërësit se i lam më në mes për të dhënë këtë informacionin. 20 gram kërpudha, ju duhet gjithashtu. 100 gram qep, 100 ml vere bardh, vaj, krip, duhet 200 gram pomodorini, 200 gram djath parmigjan i grirë, duhet gjithashtu. Përveç kësaj, edhe për beshamelin, 70 gram mjell i bardh, 100 gram gjalp, 1 liter qumësht dhe 2 thelpin hudhër. Kaq. Sigurisht duhet edhe arra moskat si pjesë e beshamelit. Beshameli pa arra moskat nuk ka kuptim. Tani, ora është 9:31 minuta. Po. Me Florencën do vazhdojmë të punojmë këtu, por do bëjmë një pausë të shkurtër publicitare. Deri tani kemi bërë beshamelin, kemi bërë gjithë masën e mishit të pulës me qepën, do shtojmë edhe kërpudhat, pastaj do vijojmë, t'i montojmë të gjitha bashkë, do t'i bëjmë gjitha në ekran duke na ndjekur ju, por për momentin bëjmë një pauzë dhe rikthehemi pas pak.